Vëllëzimi politik një hap para dhe dy mbrapa nuk solli asgjë të re në frontin e parlamentit. Pas kërcimit solo me flagadan e zhurmues, demokratët dhe socialistët i rikthyen tangos parlamentare për të vijuar bashkëtesën sikur asgjë s'kishte ndodhur këto 6 muaj të fundit. Në ditët e para të javës u dhan sinjale se ndërmjet palve ishte gjetur një dakordsi për të rikthyer normalitetin në kuvend, mesazhe të cilat treguan më shumë dëshpërimin e opozitës për të hequr dorë nga radikalizimi më teshëm, se sa dorën e shtrirë dhe majorancës për kompromis politik. Kujtëllë rrethana kushdo që një politikën e di që nuk mund vazhdohet negociata me këtë lloj parlamenti, dhe majoranca ka pas interes për ta rikthyer parlamentin për shkak se ka numrin e votave të mjaftueshëm për të marrë vendimin që ajo ka në qëllimin e vetë në prioritetet politike. Asnjë nga ato për cilat ne flasim edhe këtu studio dhe kudo që janë prioritetet qytetare nuk janë prioritetet e majorancës. Lëvizjet politike të javëve të fundit kishin filluar të prodhonin efekte konkrete në skenën politike shqiptare. Takimet e një pasjeshme larg syri të kamerave të eksponentëve të rithemelimit me zyrtarët e lartë të majorancës duket se po finalizohej me një dokument konkret për normalitetin. Por ndërmjetësime të tilla nuk vijnë nga zemërgjërsia e politikanëve shqiptar për kompromis, por për shkak të presionit ndërkombëtar. Ku kemi qenë edhe vetë që kemi organizuar me aktorët politik dhe me takimet ndryshme ndërkombëtare, nuk ka pasur një platformë ndërkombëtare që uluni, bisedoni dhe bëni. Por ka qenë një mesazh i qartë. Ju keni çatë detyra shtëpie dhe doni të filloni procesin e negociatave me Bashkimin Evropian dhe nuk keni shans ta bëni këtë gjë nëse s'keni parlament formal. Dhe paktën parlamenti duhet jetë mos jetë ato skena të tetës. Dhe është kriteri numër 1 për të nisur negociata. Në këtë rast, Shqipëria gjendet në një cak të themi mbas skrinit dhe duhet që tregojë një fytyrë edhe për shkak të angazhimeve shumë të mëdha dhe të jashtëzakonshme të zotit Rama, thonjza në bot. Në qoftë se ke një qasje të mirë brenda vendit, të tillë në duke korrekte të mirë, atëherë të paktën ke një argument që të dish çfarë të shtrosh në politikën e ardhshme. Ambasadori britanik në Tiranë, por edhe kreu i delegacionit të Bashkimit Evropian, në mënyrë të vazhdueshme, i kishin kërkuar palve rikthimin në normalitet. Sigurisht që thirrje të tilla ishin bërë publikisht, por në sy të vetë aktorëve, qofshin opozitar apo majoritar. Një diskutim i tillë është bërë edhe në rezidencën e ambasadës britanike, pak ditë më parë kur Gazmend Bardhi së bashku me Elisa Spiropalin darkuan si të ftuar të ambasadorit britanik, por që temë kryesore të diskutimeve kishin pasur gjetjen e kompromisit. Diskutimet me Elisa Spiropalin u pasuan nga takimet me Bledi Çuçin dhe Lindita Nikollën, që në finale u konkretizua me një njoftim për thirrjen e konferencës së kryetarëve me mesazhin e koduar se ishte gjetur marrëveshja për rikthimin e normalitetit. Sot, pas rreth 5 muajsh, mbledhja e konferencës së kryetarëve u kthye në 12 tetor, atje ku në fakt nisi edhe motivi legjitim i opozitës për të penguar funksionimin normal të kuvendit. Pavarësisht nga shkaqet që sodhen në këtë sjedhje të opozitës për 4 muaj apo arsyet që u kthyen, ishte ndjesi sigurisht e mirë dhe lajm pozitiv që më në fund opozita ul në konferencën e kryetarëve, ku ne diskutuam sot dhe u duk sikur rivendosëm dialogun edhe bashkëbisedimin aty ku e lam në tetor të vitit kaluar. Kemi rënë dakord në parim për ngritjen e komisionit hetimor, pra pranimin e kërkesës së opozitës, për ngritjen e komisionit hetimor për kontratat koncesionare korruptive në sektorin e shëndetësisë. Kemi rënë në parim dakord për ngritjen e komisionit hetimor për ndërhyrjen e palishme në të dhënat
personale të sistemit Teams. Sot vendosëm në konferencën e kryetarëve që atë që ne në fakt e kemi thënë dhe po i prisim prej më shumë se 4 muajsh që të rregullojnë objektet e dy komisioneve hetimore për cilat a veti propozuan se cilët janë. Analiza e kësaj marrëveshje të pretenduar ndalet në dy element kryesor. E para nxjerr në pas se opozita hoqi dorë për të hetuar Edi Ramën, siç ka kërkuar publikisht gjatë muajve të fundit, dhe përqendruar aksionin politik te kontratat koncesionare në fushën e shëndetësisë dhe ndërhyrjet në sistemin Teams. Kjo për shkak se nga 8 komisionet hetimore të kërkuara gjatë vitit 2023, ai përqeshte me Gonigal, duket se implikonte direkt Edi Ramën, për shkak se i zyrtari i lartë i FBI-së tashmë është zyrtarisht i dënuar nga drejtësia amerikane. Shiko të zonjën që ka propozuar dhe shiko projekt ligjin. Pra e zez është zonja kolegja që ka propozuar, i zi është edhe ligji, është tipik një ligj komunist që i mohon opozitës të drejtën për të ngritur komisione hetimore. Vetëm Ermonela Felaj mund ta propozonte një ligj të tillë që në themel të tij nuk ka kushtetutën, po ka mlefin dhe inatin personal të njeriu që ka humbur arsyen. Sa i takon të drejtës opozitës për komisione hetimore, e kanë shtrirë tashmë nga një refuzim pa ligj të drejtës tonë, po duan që standardin e refuzimit dhe mohimit drejtave kushtetuese ta kthejnë edhe në normë ligjore. Është tërësisht antikushtetues, i papranueshëm, sikundër deklarimet e saj janë të mbushura me të pavërteta. Analiza e dytë ndalet tek një element tërësisht politik. Opozita pranoi të hetojë shumicën me rregullat e kësaj të fundit. Kjo për shkak se ngritja e këtyre komisioneve hetimore, ashtu siç pretenduan palët publikisht, do të bëhet me ligjin e ri të miratuar nga shumica parlamentare në seancën e 21 dhjetorit të vitit 2023. Ligj të cilin vetë demokratët e rithemelimit ankimuan në gjykatën kushtetuese, çka ngre një paradoks në kuptimin politik të kësaj marrëveshje, karshive të opozitës, e cila duket se shkaktoi edhe përplasjet e para brenda saj. Partia Demokratike e Shqipërisë, apo kjo marrëveshje mes Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste, nuk është një marrëveshje që i shërbën interesit të demokratëve. Çdo marrëveshje me Edi Ramën, në këtë vështrimin tim, është e papranueshme sepse është një ligj që nuk i mban marrëveshjet. Ne jemi në këtë betejë për një kërkesë e cila është thelbësore nga fillimi, rikthimi në shinat e kushtetueshmërisë të Parlamentit të Republikës së Shqipërisë. Nuk jemi për të marrë ca për të lënë disa tjera. E ripërsisë nuk ka asnjë marrëveshje me Edi Ramën. Ka një dialog në konferencën e kryetarëve dhe me institucionet brenda kuvendit për t'i dhënë zgjidhje situatës në kuvend. Jemi në kushtet ku të drejtat e opozitës janë më të kufizuara në parlament, jo më të avantazhuara. Pra jemi pas një aksioni 5 mujor në parlament, jemi në kushtet ku ka ndryshuar rregulloria e kuvendit e cila është ndryshuar në mënyrë të njashme dhe kufizon të drejtat e deputetëve, jemi në kushtet ku jemi përpara një ligji për komisionet hetimore që nuk i bën transparent apo kufizon transparencën në komision. Për grupin parlamentar të Partisë Demokratike, normalizimi i jetës parlamentare ka qenë dhe mbetet qëllim i joni, por sigurisht pa u nënshtruar apo pa te i kaluar nevojën që ka Shqipëria për respektimin e kushtetutës. Në base e kam dëgjuar vetëm unë, po e kam për publikun dhe për ju. A ka një 2-3 muaj Rama që thotë që me ligjin e ri merrin 8 komisionet e timore? Nuk us mund të bërtas, nuk bëj dot me gjasë me të thënë fituam se morëm 2 kur Rama vetë t'jep 8. Me ligjin e ri t'jep 8 se praktikisht nuk t'jep asgjë. Sigurisht që për këtë nuk kam qëndrim, se cili është i lirë të shpreh mendimin e ti. Zoti Saljani ka shpreh mendimin e tij në liri të plot edhe në mbledhjen e grupit, që kështu s'kam asnjë koment në këtë drejtim. Tani, unë do të operoj me një ligj që quaj antikushtetues, se unë jam i bindur që është antikushtetues dhe kam firmosur për ta çuar në gjykatë kushtetuese. Tani do i them vetes unë dhe publikut që po e treq këtë sepse mendoj ndryshe. Por nëse për ballë opozitës, kjo marrëveshje nxjerr dukshëm fitues socialistët, ai që mund të konsiderohet humbës i më i madh, është Lulzim Basha.
E para nuk e disa deputet i ka ngel pas vetes, e dyta se kush përfaqëson opozitën në organet apo strukturat brenda kuvendit e përcakton opozita, grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Nuk kemi ende në atë fazë të caktimit të antarëve, por e rikonfirmoj Zoti Bylykbashi do të jetë një antar, antarin e dytë do ta caktoj nëse ngrihet struktura, grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Kjo për shkak se shumica socialiste pranoi që të negocojë me Gazmend Bardhin, i cili zyrtarisht tashmë është zëvendës i Sali Berishës, pasi mban detyrën e nënkryetarit të rithemelimit. Dhe ky negocim po bëhet edhe për reformën zgjedhore, që duket se do të ketë për herë të dytë të njëjtin fat, hartimin jo në një komision të posaçëm, por në një strukturë tjetër. Është një praktikë e cila ka dalë nga konteksti i kohës në cilin jetojmë dhe me mbarimin e afatit, të paktën ne, Partia Socialiste, ato gjëra të cilat do donin të adresonin përmes një komisioni të reformës zgjedhore për ligjin zgjedhor, do t'ja lëmë në tryez kuvendit. Dhe nëse do ketë të tjerë që do duan të lëmë propozimet e tyre, do t'i lënë, sepse është drejta e tyre, pastaj nëse do të ketë vota, do ketë vota. Nëse s'do ketë vota, do të bëjmë zgjedhje me ligjin ekzistues, sepse janë plotësisht të mundura të bëhen. Në tavolinë janë propozimet për të ndryshuar kodin zgjedhor, ose nëpërmjet një nën komisioni të përbër nga 4 antarë, 2 të Partisë Socialiste dhe 2 të grupit parlamentar të PD-s, dhe tjetra nëpërmjet strukturave të kuvendit, siç është Këshilli i Legjislacionit apo Komisioni Parlamentar për Çështjet Ligjore. Deri këtu gjërat duket se kishin hyrë në rrugën e duhur, për të gjetur zgjidhje dhe pritej vetëm që palët të shqyrtonin elementët teknik, që të dilin me një propozim konkret për seancën plenare. Kjo gjë u konfirmua edhe më shumë me reagimin në kortë të ndërkombëtarëve, ku për çudi, edhe SBA e përshëndeti marrëveshjen për rikthimin në normalitet, edhe pse në negociata ishin përfaqësuesit e Sali Berishës. Mirpres vendimin e sotëm të konferencës së kryetarëve, i cili bën të mundur rifillimin e funksionimit normal të parlamentit dhe vlerësoi leadershipin dhe përgjegjësinë e treguar nga palët në arritjen e marrëveshjes. Delegacioni i Bashkimit Evropian ka theksuar vazhdimisht se një asamble funksionale është çelësi për procesin e integrimit në BE. Ambasada e Shtetit të Bashkuar në Tiranë mirpret marrëveshjen e konferencës së kryetarëve për rikthimin e rendit normal në parlament. Ne nxisim deputetët të vazhdojnë të tregojnë përkushtim ndaj demokracisë në dobi të popullit shqiptar. Por në politik kur mos thuaj kur, pasi asgjë nuk është e sigurt. Si një rufe në qiell të pastër, konferenca kryetarëve e parashikuar për ditën e mërkurë nuk u mblodh pas një arsye të vërtetë, duke lënë pezull gjithçka. Madje reagimi i kryeministrit Edi Rama ndaj akuzave të hedhura nga grupimi Bashës se socialistët po bëjnë marrëveshje me non-gratat, duket se vuri në pikpyetje gjithçka. Tashmë është e qartë se e ashtu quajtura marrëveshje nuk ka qenë për të mbajtur në kontroll qeverin dhe Edi Ramën, por ka qenë që së bashku me Edi Ramën të mbajnë monopolin e sistemit politik, marrëveshjen e 2008-s, marrëveshjen Rama Berisha. Rama në pushtet, e i tjetri në opozit. Në opozit gjithmonë e më të pakt. Gjithashtu, të godas spakun në përmjet kontrolit të sistemit të drejtësisë. Ashtu si që kishim paralajmëruar, kjo marrëveshje e sotme, më së pari ka për qëllim të godas reformën zgjedhore. Da jam sot këtu për të denoncuar tashmë që si pari ra, këtë pazar në kurriz të njerëzve për interesat të ngushta vetjake. Të gjithi idiotët e dobishëm janë sulur socialeve e kanaleve për të thënë se pas kërkemi gëlltitur, që kemi thënë dhe bashkunokemi me non gratën, pse jemi dakord që si pas kornizës e përcaktuar nga gjukata kushtetuese, të miratojmë komisione hetimore brenda kësaj kornize. Atëherë ku është ky pazar dhe ku hynë non grata në këtë mes? Nëse ata do të dëgjnin parlamentin, kanë ndërruar mendje dhe duan të rikthehen në punë, se as nuk i pengojmë dot,
as nuk duam t'i pengojmë të reflektojnë. Përkundrazi, na vjen mirë që ta bëjnë. Çudi që se mësuan dot që Partia Socialiste është gjithnjë tre hapa para, dhe në fund të gjitha xhirot bosh përfundojnë po në pikën ku nisën, tre hapa mbrapa nesh. Dhe kur flet Edi Rama, socialistët e tjerë heshtin në pritje të një urdhri tjetër nga kryetari i tyre. Kësisoj dhe Fati për një marrëveshje në letër, mbeti pezull, pasi pa pëlqimin e Edi Ramës. Majoranca nuk kërkoj të avancon të dialogun më opozitën. Kjo u dallua dhe më shumë nga një mesaj qarkullues, brenda vetë antarve të konferencës së kryetarve. Ku ishte thënë që të rini në gatishmëri, pasi të mërkurën pas dite, mund të mblidheshin për formalizimin e marrëveshjes. Qëndrimi për disa orë i Lindita Nikollës, Bledi Çuçit, Gazmend Bardhi dhe Jurida Tabakut, rezultoi të ishte një pritje agonike, pasi ulje në tavolinë sërish nuk erdhi. Duke ngritur edhe më shumë pyetje mbi fituesin dhe humbësin politik në mes këtyre cejakeve. Para janë palë politike që kanë qëllim krejt kundër ta politike. Majoranca ka interes që të ketë një normalitet parlamentar, që të ketë legitimitet në aktet që merr. Dhe ka qenë në presionin ndërkombëtar që si majorancë të ofroj një zgjidhje politike. Dhe deri diku ky lloj presioni ndërkombëtar ka detyruar majorancën që të toleroj diçka në atë që quhet sjellja e opozitës. Besoj që është një politikë shumë e qartë ke Partia Socialiste për të mbajtur të tensionuar grupin e rrethëmelimit dhe Partinë Demokratike dhe për të bërë një politikë shumë të qetë. E dyta, grupi që përfaqëson rrethëmelimin nuk ka pasur as nuk ka në interes për çështjet për cilat diskutohet. Qëllimi i tyre kryesor ishte të, po themi, legitimohen si pala kryesore politike opozitës. Fakti për çarjes PD-s ka treguar që pas ka një sens që e cila përcaktohet edhe me logjikë juridike që kur e drejta të kalohet, shkon të këtjetre. Po që gëmëni të PD-ja që gjithë tyre kove ka pasur procedura të jashtëzakonshme. Ka interesa në politikë, politika gjithmonë ka interesa dhe në këtë rast janë interesa që i dërgojnë palën në pozicione të tilla. Njëra palë për shembull ka negociuar prej muajsh me PS-n në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Palët duhet të kenë paritet. Dhe pa paritet, patjetër që ka nuk quhet marrëveshje. Pala tjetër ka shfrytzuar numrat në parlament dhe në moment që ka bërë një numër të madh deputetësh mbështetës, është imponuar për të qenë aktor në tavolinë dhe për të konfirmuar si palë dytë politike. Dhe për këtë bëhet lufta, nuk bëhet fjalë për aspiratime. Politika është marrëveshje tek e fundit. Por politika shqiptare s'ka moral. E ky është problemi më i madh jone. E para që neve akoma s'parim të kuptojmë që kjo lloj politike është parapolitik. Lulzim Basha nga anë tjetër kishte deleguar reagim publik te besniku i tij Enkelit Alibeaj, i cili ditën që pritej miratimi marrëveshjes, kishte thirrur mbledhjen e kryesisë së Partisë Demokratike me një qëllim të qartë. Vijimin e përjashtimeve de jure nga PD të deputetëve të tjerë që u bën pjesë e rithemelimit. Por më shumë se sa qasje parimore, arsyeja e një vendimi të tillë ishte politik, për shkak se vendimin për përjashtimin do të merrej më një herë pasi të miratoi marrëveshja në konferencën e kryetarëve. Si kundër peshë në betejë në opinionin publik, se kush do të merrte më shumë vëmendje nga qytetarët, por një vendim i tillë nuk u mor, për shkak se konferenca nuk u mblodh. E nga mbledhje kryesie, u kthye në kafe partie, pasi antarët qëndruan gjëre gjatë në një nga lokalet krahas listës marrë me qira. Ne flasim sot për dy parti, Demokratike dhe Rrethëmbëlimi. Asnjëra nuk është parti. Partia që quhet Demokratike, që zyrtarisht ka humbur çdo sens të një partie politike. Nuk përfaqëso, nuk bën politik, retorikën e ka tërë ditën kundër njerëzve vetë dhe përjashtë njerëzve vetë sa mridhet, nuk ka prodhuar ide, nuk ka prodhuar një retorikë ndryshme nga modeli i Berishës të Partia Demokratike, po thjesht grupet e reja kanë marrë një retorikë dhe nuk arritur dot të ngjisë tek qytetarët e pavendosur në Shqipëri, dhe as te njerëzit të cilët e kuptojnë politikën. Kjo nuk është gjumë letargji. Duket që zoti Basha ka mësuar shumë mirë politikën e 13-ve që janë vendin tonë, po kjo nuk është një interes publik më. Këndvështrimi, sa do duket i turpshëm, është korrekt politik. Është nismë politike për të mbajtë një pozicion të ri ndaj fushatës ashme zëdore. Dhe nuk kam baruar me ndoj kaq, pavarësisht se vendimareve që do jepet, sepse opozita nuk e ka zgjidhur ende konfliktin brenda vetës. Unë nuk shoh
shanse që kjo opozitë të shkojë për sharë në zyrat e ardhshme, ajo është detyruar të gjejë një rrugë zgjidhje. Pas ditën e të premtes, antarët e konferencës së kryetarëve u mblodhën për t'i dhënë fund diskutimeve për konkretizimin e asaj që konsiderohet si rikthim në normalitet të kuvendit të Shqipërisë. Gjëra dukshëm ishin dagurcuar larg syrit të kamerave, pasi kaosi i 6 muajve të fundit me flagadanë zhurmues u mbyll me një mbledhje e cila zgjati vetëm 7 minuta. Sot konferenca e kryetarëve me dakordsi të plot mes gjithë antarëve në mbledhje ka marrë vendimet që konkretizojnë atë diskutim apo dakordsi në parim të mbledhjes së shkuar. Është rënë dakord, siç tashmë ju e dini, miratimi i komisionit hetimor për kontratat në shëndetësi, sterilizimit dhe check-upit, është rënë dakord të ngrihet komisioni hetimor lidhur me të dhënat e sistemit TIMS, sikundër është ngarkuar komisioni i ligjeve për formimin e një mekanizmi konsensual mes majorancës dhe opozitës në barazi të plot, sa i takon ligjeve me shumicë cilësuar, ligje që kërkojnë gjithë përfshirje apo ligjeve që janë të rëndësishme në kuadër të procesit të antarësimit Shqipërisë në bashkimin europian. Seancat parlamentare do jenë më të plota, do jenë më transparente për publikun dhe qeveria është e gatshme që të gjitha nismat që sjell në parlament, që janë mbi 90% të gjitha nismave që kalojnë në kuvendin e Shqipërisë, ti diskutoj e ti debatoj edhe me opozitën, siç është e udhës. Këtë kemi dashur gjithmonë, edhe këtë do bëjmë. Reforma zgjedhore ka qenë dhe mbetet prioritet i grupit parlamentar Partisë Demokratike, i shpallur në mbledhjen e datës 5 shtator ku grupi parlamentar IPD-s vendosi të bashkohej. Ishte po themi qëndrimi jon për ta shpallur reformën zgjedhore si prioritet që solli kërkesën për ndryshuar për bërjen e komisionit posaçëm të reformës zgjedhore, nxitjen që ky komision të kishte produkt dhe opozita të përfaqësohej me atë që dëshironte për ta çuar procesin përpara. Konkretizimi i këtij dokumenti nuk u shoqërua vetëm me ngritjen e dy komisioneve timore, por edhe një marrëveshje të gjerë politike për të diskutuar aktet që kërkojnë 84 vota për të miratuar. Socialistët Demokratë rënë dakord për ngritjen e një grupi pune për të hartuar ndryshimet e ligjeve që kërkojnë shumicë cilësuar, që ndryshe konsiderohen si ligje konsensuale, pasi socialistët nuk i kanë votat për t'i miratuar të vetëm. Sepse rithepelimi ka përqenë rehabilituar derisa është zoti Berisha, dhe për derisa pakti 2008-ës është gjallë. Sa t'i gjallë pakti 2008-ës, unë dyshoj që dhe zoti Berisha të ketë penalitete. Diskutojnë, bësh 20 vjet shkollë me diskutuar çka ka bërë njëri që ka dërguar dikush në bisedime. Marrveshjen Shqipëri i bëjnë liderit politik. Fitimin e kanë liderit politik. Paktet i bëjnë liderit politik dhe kalkulimet i bëjnë liderit politik. Grupi që përfaqëson personi që ju përmendni është non grata në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe konsiderohet pengesë për opozitën dhe ka qartë ai që nuk vjen dot në pushtet me votë në Shqipëri. Pala tjetër, e cila pati për krajën amerikanë, humbi besimin e partive në kombëtar, se nuk bëri asgjë, thjesht 2 vjet vegjetoi duke pritur që do vinë një ditë dhe amerikanët do ja bëjnë atyre fushatën për këtë gjë. Dhe sot kemi degëtisur politikën në Shqipëri ku s'ka opozitë. Por cilët janë këto ligje? Në pamjet e parë mendohet se ky është kodi zgjedhor, ndryshimet e të cilit imponohen edhe nga vendimet e gjykatës kushtetuese dhe gjetë një dakordsi mbi këtë akt. Tregon pjekuri politike, se sa ego partiake, akti cili duket si i prishti fundjavën Lulzim Bashës, që doli të reagonte për para kamerave me tone të larta. Për fat keq, revolucioni u flijua. Revolucioni i shpallur me buj u flijua për dy komisione hetimore. Njëri prej cilve, sot u njoftua që kanë mbaruar hetimet. Dhe që do të komunikohen akuzat, dhe që me drejtën e ligjit dhe pritëshmëritë e qytetarve, nga Ilir Beqa me shok do të shkojnë në burg, sepse kanë vjedhur, këta kanë rënë dakord në grejtë komision, ta hetojnë, shofin qëfa shkelish administrative kanë bërë, dhe t'i propozojnë Edi Ramës që të përmirësojmë ligjet. Dhe diku tjetër flenë lepuri, të e marveshja famkeqe,
e kushtetutës 2008 për të mbajtur monopolin për kandidatët për deputet, për të kontrolluar sistemin politik, siç ju ka lënë trashëgimi Ramizalia. Por në lojë janë më shumë se sa kodi zgjedhor. Partia Socialiste prej kohësh kërkon të ndryshojë dhe ligjet të tjera, e më konkretisht, ato që lidhen me reformën në drejtësi, nën argumentin e përmirësimit të funksionit të sistemit. Diskutime të cilat do të testojnë opozitarizmin e Gazmend Bardhit, tashmë të rithemeluar, dhe fjalët e mazhorancës, se do ta lënë të qetë drejtësinë të bëjë punën e saj. Testime të cilat dalin edhe më shumë në pa, sa ko në dyert e kësaj drejtësie të re. Janë tashmë eksponent nga të dyja palët, që nga Sali Berisha, lideri i rithemelimit, e deri tek një dyzini zyrtare socialist, që vjojnë përballen me akuzën për korrupsion.